po dhe disa qarqet tjera të jugut, pa tjetë do të ketë një protest të fuqishme, protest të kytetarve, të lirë dhe jo vetëm thjesht të demokratëve. Mm. Do tjetë një protest kytetare, do tjetë një protest sensibilizuse, pa tjetër protest plokuse, blokuse për korupcionin, Po, pra, përse zgjodhët për këtë metodë protese, zoti Baci, është kjo më shumë një, një blokim, pra, një paralizimit gjithë Uh, po është një sensibilizim uh, dhe nuk ka qëllimin për të blokuar apo të për të paralizuar qytetarët uh, si shpesh her të shpesh herë për pikën ta argumentojnë uh, propaganda e qeverisë. Absolutisht janë vetë qytetarët ata që e kanë bërë një kërkesë të tillë, janë vetë qytetarët ata që do të jenë në protest dhe në këtë bllokim që do të bëhet dhe unë do ta quaj një bllokim të korrupsionit, një blokim të atyre që vjedhin dhe shpërdorojnë mundin dhe djersën e qytetarëve shqiptar dhe jo bllokim të qytetarëve. Pra është vet kërkesa e qytetarëve janë qytetarët ata që do të bashkohen protestës së Partisë Demokratike, ë në analizën që ne kemi bër dhe në formën që menduam për të protestuar në ditën e sotme, ka qënë edhe pas bisedave, konsultimeve që kemi bërë me kytetar të ndryshëm, kytetar të thjeshtë, opozitar, popull opozitar, për mënyrën se